Po planifikon fejesën, habit Sara me përgjigjen e saj. Sara Berisha është blogeria dhe ish konkurentja e Big Brother VIP Albania, e cila është kthyer në një nga personazhet më të pëlqyera të publikut, sidomos për lidhjen e saj me DJ-n e njohur brenda shtëpisë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sara dhe PM kanë arritur të vazhdojnë lidhjen e tyre pas eliminimit nga formati, edhe këtë e kanë treguar nëpërmjet postimeve të tyre me njëri tjetrin në rrjetet sociale. Ditën e sotme Sara ka zhvilluar një intervistë me ndjekësit e saj, ku është përgjigjur pyetjeve të ndryshme për jetën e saj. Megjithatë, ajo që ka tërhequr më shumë vëmendje kanë qenë pyetjet lidhur me DJ PM, nëse dyshja po planifikon një fejes të mundshme me njëri tjetrin. Dhe përgjigja e saj ka qenë, mos ma mirë një përkesh, por këtë pyetje për fejes, martes dhe për fëmi, ju lutem i kurseni, sa po kam dal nga një format televiziv, 3 muaj kemi që njihemi me njëri tjetrin, çdo gjë kërkon kohën e saj, ka shkruar Sara. Thank you.